Është tetor 2015, një ditë e ftohtë vjeshtore. John Brennan merr një telefonat të çuditshme. Duket se po vjen nga një i huaj. Ai i nguron një sekond, pastaj e merr. Alo? John Brennan, kush je ti? Je një luthër. Sikur John Brennan të mos kishte qenë John Brennan, kjo mund të kishte dukur si një telefonat zakonshme shakaje. Por John Brennan rastësisht është një nga njerëzit më të fuqishëm në tokë, shefi i CIA-s. Kush je ti? Si e more këtë numër? Ishte shumë lehtë vlla. Je kaq budalla. Çfarë do? Nuk dua asgjë. Tashmë të zotroj. Sa do? Duam $5 trilion. Qeveria amerikane do ta klasifikojë këtë telefonat si pjesë të një komploti më të gjerë të vjedhjes së identitetit, ngacmimit të zyrtarëve qeveritar dhe terrorizmit kibernetik. Thirrsi do të paguajë një çmim të rënd për këtë moment lavdie trolla. Pse po e bën këtë? Duam që të ndalosh bombardimin e lindjes së mesme. Në anën tjetër të Atlantikut, në një shtëpi në West Midlands të Anglisë, një fëmijë 15 vjeçar në dhomën e tij, telefoni ende në dorën e tij. Ai nuk mund ta besojë atë që sapo bëri. Ai e quan veten Kreka dhe ai e do të pi drogë. Në fakt, ai është i dehur tani. Ai është gjithashtu udhëheqësi i Crackers with Attitude. Ai dhe shokët e tij terroruan dhe poshtëruan aparatin e sigurisë amerikane në një shkallë pothuajse të pakrahasueshme. Ata rrjedhin të dhënat personale të policëve, agjentëve të FBI-s dhe zyrtarëve të DOJ-s. Ata dorëzuan dokumenta tepër sekrete Julian Assange-it. Disa nga aktivistat më të publicizuara i atribuhen Anonymusit. Ata e quajnë veten Anonymous. Po, në të vërtetë ishin ata pjesërisht për LOL-s, dhe kjo është historia e tyre. Kjo ishte politike, adoleshent, sulme kibernetike, rrëmbeu kompjuterat e disa inteligjencave amerikane, kolektivi Crackers with Attitude. 2008 në Virginia, një fëmijë tjetër që vetëm e quan veten Default. Ai është një adoleshent mjaft tipik amerikan. Ai e do futbollin, lojrat video dhe qenin e tij. Ai shpesh përplaset me babain e tij që punon në qeveri. Në një moment të caktuar, Default fillon të mashtrojë në lojrat e tij video. Kjo i jep atij shijet ara të përdorimit të kompjuterëve për të bërë gjëra emocionuese, të fuqishme. Ai fillon të mësojë gjithçka që mund për mënyrën se si funksionojnë kompjuterat dhe si t'i bësh ata të përkulen sipas vullnetit tënd. 2008 ishte një kohë emocionuese për të futur në hacking. Grupi i decentralizuar aktivist, Anonymous, ishte në kulmin e tij. Nëse arrije të hyje në bisedat e tyre sekrete, merr një vend në radhën e parë për të parë veprimet e tyre. Anonymous është një nga grupet më të mëdha vigjilente online. Antarët hakojnë kompanitë dhe qeverit. Tani një grup hacking mbar botror dhe gjerësisht i njohur. Hackers me grupin Anonymous, qytetar të botës. Ne kemi parë erozionin e procesit të duhur. Ata luftojnë. Anonymous. Anonymous ka goditur përsëri. Defaulti i ri është i fascinuar. Anonymous mishëron një frymë emocionuese lirie përmes kaosit. Ata treguan se si mund të detyrosh të gjithë botën të vërej pa qenë nevoja të largohesh nga dhoma jote e gjumit. Disa veprime të Anonymous janë politike, disa janë thjesht trolling. Dhe Default, pasi shijoi këtë lloj shumë të ri pushteti, është i jetur të mësojë gjithçka që mund për hacking. Ai fillon të hakojë faqe internetit të rastësishme vetëm për sfidën e saj, vetëm për të parë nëse mund. Por pasi mbriti rreth bisedave të Anonymous për një kohë, ai fillon ta gjejë grupin. E po, cringe. Për një gjë, është plot me feds. Njerëzit po arrestohen dhe është e vështirë të dish se kujt t'i besosh. Anonymous është bërë aq i madh sa që vettingu i njerëzve bëhet i vështirë. Ka shumë luftë të brendshme dhe doxing. Meqense është i vetmi grup aktivist që shumica e mediave e njohin, Anonymous vazhdon të marrë kredit për punën e hakerëve të tjerë, shpesh më të sofistikuar. Është një rëmuj. Pra, Default përfshihet me grupe hakerash deg, një prej tyre të quetur AnonSec. Grupi e pozicionon veten si anti-Anonymous, por i ngjashëm me Anonymous. AnonSec kryen operacione, iniciativa hacking që ndonjëherë kanë një qëllim politik dhe ndonjëherë janë thjesht, si mund të thotë dikush në 2008, për LOLs, dhia e urreva regjistrimin e asaj. AnonSec është mjaft i avancuar dhe Default bëhet gjithnjë e më i mirë në lojë. Grupi kontrollon një botnet. Një botnet është në thelb një paketë e madhe kompjuterash të infektuar nën kontrollin e dikujt.
Mund t'i përdorësh ato kompjutera për të përhapur më tej malware në të gjithë internetin për ta bërë botnetin gjithnjë më të madh, ose mund, për shembull, të sulmosh një server me të për ta mbingarkuar atë. Default po shtyp rreth botnetit të AnonSec dhe bëhet kureshtar për kompjuterat që në të vërtetë kanë nën kontrollin e tyre. Ai gjen se njëri është një shkollë mjekësore kanadeze, Windsor University. Papritur, Default gjendet me qasje të drejtpërdrejtë në financat e universitetit. Ai nxjerr regjistrat e studentëve që i detyrojnë shkollës para. Të gjitha shtohen në $9.4 milion dhe në fund të listës diçka shumë tundimtare, një buton fshi të gjitha. Si mund të mos e shtynte atë? Këta njerëz mund, ju e dini, vërtet të kënaqeshin duke e pasur pllakën e tyre të fshirë pastër siç ishte. Nëse shikon, disa prej tyre detyrohen një asi të konsiderueshme parash, ju e dini, si 70.000. Mendoj se disa njerëz detyronin si mbi 100.000, janë shumë para. E dini? Çfarë po them? Është thjesht si borxhi i përjetshëm që ndonjëherë thjesht zgjat për dekada. Pra, thjesht fshiva gjithçka. Hyra në PHP Shell dhe thjesht si dërgova gjithçka në DevNull dhe thjesht si e grisa atë. Pra, çfarëdo që dërgova atje, thjesht nuk po kthehet. Kjo është nga podcasti Darknet Diaries. Ata kanë një episod fantastik me Default. Natyrisht, kjo histori paraqet disa pyetje. Ne u përpoqëm t'i pyesim universitetin nëse borxhi meti i fshirë. Ata nuk u përgjigjen, por zakonisht, kredit studentore kanë shumë kopje rezervë online dhe jashtë vendit. Duhet ketë kopje të forta të marrëveshjeve të huave të nënshkruara nga studentët. Megjithatë, Default ndjen sikur është duke bërë vërtet diçka në atë kohë. Ka një nxitim të caktuar në kryerjen e një krimi, kur ndihet si bërja e gjës së duhur. Hakerët të tjerë mund të kishin përdorur informacionin e ndjeshëm të studentit për të bërë fitim. Ka në vërtet një industri hije me vlerë miliarda që rrethon të dhënat tona më të ndjeshme. Të ashtu quajturit data brokers mbledhin të gjithë informacionin e disponueshëm rreth nesh në internet. Informacionin tuaj të kontaktit, historinë e shfletimit dhe transaksionet online. Këto të dhëna shpash grumbullohen në profile hije, të cilat më pas shiten. Mund të merrni një post të përshtatur ose një robocall bazuar në profilin tuaj hije. Në rastin më të keq, dikush mund të përpiqet të vjedhë identitetin tuaj. Incogno ju ndihmon të hiqni të dhënat tuaja nga listat e shumta të data brokers. E vetmja gjë që duhet bëni është të krijoni një llogari dhe të lejoni Incogno të veprojë në emrin tuaj. Më pas, mund të gjurmoni lehtësisht statusin e të gjitha kërkesave në dashboard. Shikoni incogno.com/FurenTV për një zbritje ekskluzive 60% në një plan një vjeçar duke përdorur kodin FURV. Për më tepër, përfitoni nga një garanci 30 ditore kthimi parash. Pavarësisht përpjekjeve të Incogno, disa nga të dhënat tuaja mund të ngelin ende online. Jini gjithmonë të kujdesshëm kur ndani informacion personal kudo. Duke provuar Incogno, ju po mbështetni aktivisht kanalin ton. Gjithnjë e më shumë hake të Default janë motivuar nga altruizmi se sa vetëm kureshtja. Së fundmi, në 2014, bestialiteti ishte ligjor në Danimark. Vendet të tjera evropiane, Gjermania, MB, Suedia, e kishin ndaluar së fundmi atë. Ajo që kjo nënkuptonte për Danimarkën ishte një rritje në turizmin seksual me kafsh. Për vite, aktivistët danezë për të drejtat e kafshëve u përpoqën të sillnin vëmendje ndaj kësaj. Ata i quajtën bordelo qensh. Kaq të smur, është aq çmenduri, dhe unë kisha një qen, pra ajo më zemëroi vërtet, duke menduar për faktin sikur dikush të merrte qenin tim dhe ajo të ndodhte me qenin tim do të çmendesha. Pra, siç e përshkruan Default, ai dhe haker të tjerë anonse i japin aftësitë teknike lëvizjes për të drejtat e kafshëve. Pra ne mendoj, ne e rrëzuam faqen zyrtare të qeverisë daneze dhe më pas, në vërtet, e deformuat atë, ju e dini, dhe tham, a e dini se qeveria juaj lejon bestialitetin? Dhe ka burime bestialiteti ku njerëzit mund të shkojnë dhe të paguajnë para për të bërë këto gjëra kafshëve. Dhe shumica e tyre janë si kafshët shtëpie të njerëzve. Ata mbyllën faqet e bestialitetit përmes sulmeve DOS dhe tuitojnë prova të kafshëve të mestrajtuara seksualisht. Informacioni jehon në përmbavot dhe dënohet gjerësisht. Anonymous merr kredit për veprimet e anonse, të cilat irritojnë thellë Default, por funksionon pjesërisht për shkak të hakeve. Më shumë njerëz dinë për bordelon e qenit danez. Ata flasin për ata online, protestojnë ata derisa rasti përfundon në parlament. Në prill 2015, Danimarka në fund ndalon bestialitetin.
Ndërsa Default po ngrihet si haker, ai bëhet gjithashtu një adoptues i hershëm të kripto. Ai grumbullon një sasi të konsiderueshme Bitcoin, më shumë se 1000. Kjo do të arrinte në shumë para sot, diku rreth $40 milion Amerikan. Ai i mban këto Bitcoin në një hard drive në dhomën e tij. Ai gjithashtu e di se po bën armiq të fuqishëm, pra bëhet pak paranojak, pak fanatik me opsakun e tij. Ai kur nuk lidhet në Wi-Fi-n e tij për një. Ai përdor një pjatë satelitore për të lidhur në një Wi-Fi falas deri Queen gjysmë milje larg. Ai gjithmonë po lidhet përmes një nyje jetore. Çdo herë që i fik pajisjet e tij, ai siguron që ato janë të enkriptuara. Kur i vdes përsëri ato, ai duhet të pres 30 minuta që ato të dekriptojnë. Për pjesën më të madhe, ai kur nuk i thot askujt çfarë po bën. Ai e di se ka shumë për të humbur. Përfundimisht, nuk do të jetë mjaftueshme. Në maj 2013, një kontraktor 29 vjeçar i inteligjencës amerikane gjithashtu ka shumë për të humbur. Ai ka shtëpinë e tij në Honolulu, një të dashur dashamirëse dhe një pagë mbi $200,000 në vit. Por ai ka zbuluar një sekret të madh dhe është shumë i madh për të mbajtur. Qeveria amerikane ka aftësinë të spionojë pothuajse çdo burr, grua, fëmijë në tokë që ka ardhur në kontakt me një kompjuter, dhe ky kontraktor pa dashje ka ndihmuar ta bëjë të mundurat të teknologji. Ai është i persekutuar nga ky informacion dhe i tmerruar që qeveria e tij po shkel të drejtat e saj publike civile, aq flagrant. Ai e di se zbulimi i këtij informacioni ndaj kujdo, një avokati, një gjyqtari ose madje kongresit, do të ishte kryerja e krimeve aq të rënda, saqë ai do të kalonte një jetë në burg. Ai shqetësohet se nuk do të shohë më kur familjen e tij, dhe ai nuk e di se çfarë pasojash do të hasnin ato nëse ai bie ziles, por ai duhet ta bëjë. Ai ka qenë duke mbledhur nga heshtje prova të këtij sekreti për një kohë, dhe ai sapo ka shkarkuar dokumentet e fundit. Ai i thot punëdhënësit të tij, qeverisë amerikane, se ai ka nevojë për një çift javësh pushim për të menaxhuar epilepsinë e tij. Kjo i blen atij pak kohë për të lënë vendin pa ngritur dyshim. Ai zgjedh Hong Kong sepse e shikon atë si një bastion të lirisë së fjalës. Ai beson se është një nga vendet e pakta në botë që mund dhe do ta mbrojë atë nga zemërimi i qeverisë amerikane. Atje ai takon gazetarët Laura Petros dhe Glenn Greenwald dhe jep prova të asaj që përdori të largohej si teori komplot. Dhe kështu, Edward Snowden bëhet një nga whistleblowerët më të rëndësishëm të kohës son moderne. Zburimet e Snowdenit skandalizojnë botën dhe ndezin një debat prej kohësh të vonuar për privatësinë individuale, kundër sigurisë kombëtare. Ai frymëzon shumë amerikanë të rinj si Default për të hedhur një vështrim të vështirë se si funksionon qeveria e tyre. Default nuk dëshiron të ulet dhe të lejojë mbikëqyrjen të ndodhë atij. Ai dëshiron që zyrtarët e lartë të inteligjencës të dinë se si ndihet të spionohesh, të kesh informacionin tënd privat të ruajtur dhe të shpërndahet dhe ta kesh atë të përdorur kundër tyre. Kjo është kur ai bashkohet me Crackers with Attitude, themeluar nga Kraka, fëmia që është gjithmonë më i larti. Muzik. Angli, 2015. Në një estet banimsor në periferitë e një qyteti të gjumit ish minerësh, nuk ka shumë për të bërë, përveç se të dihesh ose të shkosh online. Në rastin e 15 vjeçarit Kraka, ai kalon kohën duke bërë të dyja. Ai është i zemëruar për korrupsionin, për mbikëqyrjen, por në veçanti për përfshirjen e SBA-s në lindjen e mesme. Ai bëhet veçanërisht i fokusuar për Palestinë dhe e sheh SBA-n si drejt për drejt përgjegjëse për dekje dhe fuajtje në Gaza. Ai vendos të bëjë diçka për të. Kjo ishte politike. Kemi ndëgjuar se ai ishte vërtet i zemëruar për politikën e jashtme amerikane. Pra ai filloi një kolektiv të quajtur Crackers with Attitudes, dhe pastaj ai hakoi në dokumente të ndjeshme online. Një nga viktimat e tij të para është James Clapper, atëherë drejtor kombëtar i inteligjencës i administratës Obama. Clapper, një nga antarët më të lartë të komunitetit të inteligjencës, kishte numrin e tij të telefonit dhe adresën duke pritur të gjendet me vetëm një kërkim Google. Kjo i jep Crackers informacion të mjaftueshëm për të hakuar në emailin e tij. Ai publikon prova të saj në Twitter, e cila kap vëmendjen e Default. Kraka më pas merr telefonatat në telefonin e shtëpisë së Clapper, të ridrejtuar në lëvizjen e Palestinës së lirë. Default tuiton respektin e tij ndaj Kraka dhe të dy fillojnë të bisedojnë. Edward Snowden vet i ka dhënë James Clapper një shout-out shumë të veçantë në një intervistë me transmetuesin gjerman ARD. Fatkeqësisht, ajo intervistë u bllokua nga rrjetet televizive amerikane dhe gjermane. Duket se videoja hiqet menjëherë çdo herë që postohet në YouTube, pra ne do të tregojmë vetëm citimet vizualisht.
Do të thosha, lloji I pikës së thyerjes është të shohësh drejtorin e inteligjencës kombëtare, James Clapper, të gënjej drejt për drejt nën betim në Kongres. Ajo që ne nuk bëjmë është të spionojmë në mënyrë të paligjshme amerikanët, ose për atë çështje, të spionojmë në mënyrë të padalluar qytetarët e çdo vendi. Ne vetëm spionojmë për qëllime të vlefshme të inteligjencës së huaj, siç autorizohet nga ligji, me shtresa të shumta mbikëqyrjeje, për të siguruar se ne nuk keqpërdorim autoritetet tona. Kraka dhe default janë të zemëruar. Kraka dhe hacker të tjerë të lidhur lirshëm me CWA bashkohen për të targetuar më shumë antar të lartë të komunitetit të inteligjencës. Ata duan t'i poshtërojnë ata dhe t'u tregojnë atyre se nuk janë aq të fuqishëm sa mendojnë se janë. Në krye të listës së tyre është John Brennan, shefi I CIA-s. Brennan, si Clapper, ka informacion të mjaftueshëm online saqë ai në thelb e dokson veten. Kraka kërkon numrin e tij të telefonit të postuar publikisht dhe zbulon se është një numër Verizon. Ai thret mbështetjen teknike të brendshme të Verizon dhe pretendon të jetë një teknik në vend që po ka probleme duke ndihmuar një klient në vend. Mbështetja teknike I kërkon Krakas kodin e tij të pinojnësit dhe ai thjesht bën një vend. Funksionon. Tekniku I mbështetjes I jep Krakas qasje dhe pa pritur ai ka numrin e llogarisë, pinin dhe adresën e emailit privat të John Brennan. Nëse ke vetëm informacion të mjaftueshëm për dikë të mbledhur nga burime të ndryshme, le të themi adresën e tyre dhe 4 shifrat e fundit të numrit të tyre të sigurisë sociale, mund të ndryshosh lehtësisht fjalkalimet në të gjitha llojet e llogarive dhe ta marrësh atë. Dhe kjo është pikërisht ajo që Kraka bën me llogarinë AOL të Brennan. Pasi ai është në llogarinë e emailit, Kraka merr numrin e celularit privat të Brennan dhe e ndan atë me default. Dhe kështu ata fillojnë spam calling drejtorit të CIA-s, duke e thirrur pa pushim atë dhe familjen e tij. I thash atij se ishte një cop në thelb, si ju gjithë jeni njerëz të tmerrshëm, si vërtet si ju nuk po bëni asnjë gjë neto pozitive për botën, thjesht nuk jeni. John Brennan është I friksuar. Sigurisht, telefonatat janë pak më shumë se një shak, por si mund ta dinte ai këtë? Në atë kohë, askush nuk dinte se kush ishte pas thirrjeve ose cilat ishin qëllimet e tyre. Brennan duhet të qëndroj ulët për një kohë në fshehje, me detaje ekstra sigurie për veten dhe familjen e tij. Në të njëjtën kohë, shkelja e Krakas në emailin e Brennan I jep atij qasje në dokumente të ndjeshme. Kraka së pari publikon screenshote në Twitter, por pastaj I nxitur nga default dhe mund të jetë duke e pyetur veten. Çfarë do të bënte Snowden? Ai vendos të godas WikiLeaks. Julian Assange vetë merr interes. Ai publikon dokumentet në tetor 2015. Ato përfshin aplikimin SF86-47 faqesh të Brennan, një formular I ndjeshëm I kërkuar për marrjen e lejeve të sigurisë qeveritare tepër sekrete. Formulari zbulon historinë e tij kriminale, rekorde psikologjike, abuzim të kaluar me drogë dhe detaje të tjera që askush nuk do të donte për veten online. Jo vetëm kaq, nga emailet e Brennan, WikiLeaks publikon rekomandime të erës Bush për mënyrën se si presidenca duhet të operojë në lindjen e mesme. Ka gjithashtu një korrespondencë të brendshme të Kongresit nga Komiteti I Zgjedhur I Senatit mbi inteligjencën, që ofroi sugjerime se si të bëhen metodat e ardhshme të marrjes në pyetje, të njohura gjithashtu si torturë, të përputhshme dhe ligjore. Shkelja I kushtoi agjencisë $1.5 milion në dëme dhe kosto rivendosjeje, pasi disa operativ shkuan në fshehje para se të dinin se në thelb nuk kishte nivel kërcënimi. Mbi të gjitha, ishte gjerësisht poshtëruese. Hakimi në emailin e Brennan ishte qesharak I lehtë. Kjo është e vërtet, dhe është e vërtet që ju djem në të vërtet keni thyer në llogarinë e tij private të emailit. Sa e vështirë do të thoje se është? Do të thot nga 10? Sigurisht. Nga 10. 1. Ka shumë informacion supozoj vërtet privat. Ai është mjaft budalla vërtet. Ai duhet jetë kaq I lartë në qeveri si shefi I CIA. Mendoj se ai duhet jetë pak më I zgjuar. A mund të na jepni ndonjë tregues të sfondit tuaj? Do të thot sa vjeç jeni në Shtetet e Bashkuara, do të thot gjithçka që mund të më thoni për veten? Jo, jam nën moshën 20 vjeç. Pi drogë dhe jetoj në Amerikë. Dhe ju pini drogë gjithë ditën çdo ditë?
Ne pyesim se çfarë duhet ketë menduar John Brennan ndërsa padyshime shikonte këtë në shtëpinë e tij të rivendosjes. Çfarë zemrimi duhet jetë ndërtuar brenda tij? CWA nuk janë të mbaruar. Ata lëshojnë gjithnjë më shumë informacion. Me kontroll mbi Clippers dhe llogaritë të tjera operativësh, është edhe më e lehtë të bësh njerëzit të heqin dorë nga informacioni për të qasur më tej llogari dhe baza të dhënësh. Ata fitojnë qasje në llogarinë e drejtorit zëvendës të FBI-s Mark Giuliano. Atje, ata zbulojnë një bazë të dhënash me informacion personal të 9.000 zyrtarëve të Departamentit të Drejtësisë dhe 20.000 agjentëve të FBI-s. Ata e postojnë atë. Ata më pas fitojnë qasje në sistemin automatizuar të përbashkët të rezervimit të Departamentit të Drejtësisë, i cili ka rekorde për të gjithë të burgosurit amerikan. Ata shqyrtojnë rekordet e hakereve kolegë si Jeremy Hammond dhe postojnë ato online gjithashtu. Ata shkaktojnë kaos dhe poshtrojnë një institucion pas tjetrit. A mendonin vërtet këta fëmijë se do të shpëtonin me të? Në atë kohë, në vërtet nuk më interesonte. Thjesht si ajo ishte drejt fundit të vrapit dhe ishte thjesht si të gjitha bastet janë off, ju e dini. Kisha shkuar krejtësisht poshtë vrimës së lepurit. Thjesht u bëra shumë i zhgënjur me vetkënaqësinë e njerëzve dhe mungesën e tyre të kujdesit për atë që po ndodhte. Pra, është si ne do të sjellim vëmendje ndaj kësaj me si kaos dhe rrëmuj. Kraka e di se veprimet e tij kanë shpuar një ari shumë të madh. Ai e di se do të ketë pasoja. Ai thjesht nuk e di se çfarë do të jenë pikërisht ato. Do të shkojë në Rusi dhe do të merrem me snu, sepse e di se DCI janë mjaft të zemëruar për këtë. Ndoshta do të torturohem. Në vërtet jam një vrapues mjaft i shpejt. Default është paranojak gjithkohën, i shqetësuar vazhdimisht për OBS-n e tij, por ai e la gardën poshtë. Default u përfshi me një ish të dashur të njërit nga miqtë e tij. Sipas tij, ai e pyeti mikun e tij paraprakisht nëse është në rregull me të. Miku thot sigurisht shko për të. Ai është shumë mbi të. Por ai nuk është. Default dhe miku i tij po mblidhen një natë, duke pirë dhe biseduar mbi Xbox Live. Rrëshqas për herë të parë ndonjëherë duke qenë arrogant dhe mendje madh. Vjen në lajme, hek drejtori CIA bla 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 të gjitha këto gjëra. Dhe unë jam si, jo, ajo ishte ne, bla bla bla. Isha si i dehur duke folur dhe thjesht plotësisht si u dhash vetes. Ai kur nuk mendoi se miku i tij do të bënte diçka me atë informacion. Fer, ai as nuk mendoi se miku i tij do ta besonte domosdoshmërisht atë. Por sot, Default është mjaft i sigurt se ky mik e dorëzoi atë. Kur FBI ju rashojnë, ata nuk trokiten me mirësjellje. Agjentët e FBI hynë në një dhomë false pikrisht kur kompjuteri i tij përfundon dekriptimin. Ata po drejtojnë pushik sulmuese në fytyrën e tij. Ata e tërheqin atë jashtë dhomës së tij, flash kapi hard drive-in e tij para se të rienkriptohet dhe shohin të gjitha pajisjen. Default e di se ka mbaruar, por pjesa më e keqe, duke parë agjentët duke mbartur hard drive-in e tij. Hard drive-in me pothuajse 1000 Bitcoin. Ai fiket. Kraka gjithashtu rashohet nga forcat britanike të policisë dhe kompjuterat e tij konfiskohen. Kjo është ekip. Një antar tjetër CWA arrestohet në SBA dhe 3 të tjerë në MB. Meqense Kraka ishte imituar dhe në Mbretërinë e Bashkuar, ai mori një dënim të butë. Ai kaloi 2 vjet në një qendër mbajtjeje për të imituar. Ai ishte imituri i parë në MB, që u burgos për hacking. Sot ai po e mban kokën poshtë dhe është i mbaruar me krimin. Ai vetëm dëshiron të bëjë një karrierë në sigurinë kibernetike dhe të vazhdojë me jetën e tij. Ai nuk dëshironte të na jepte një intervistë. Default, edhe pse ai ishte më pak i përfshirë, pogoi një çmim shumë më të lartë. Ai shkoi drejt për drejti në burgun federal me një dënim 5 vjeçar. Ai duhet të pagonte $145.000 në kompensim dhe për shkak të rregullacioneve Covid, kaloi një asaci të konsiderueshme të asaj kohe në izolim. Ndërsa u lut në gjykat, ai tha: "Mendova se atë që po bëja ishte e drejtë në terma të drejtësisë politike. Por 2 vjet më vonë, u bëra i vetëdijshëm se isha krejtësisht gabim." Snowden gjithashtu nuk kishte një kohë të relaksuar duke luftuar azil në Rusi. Pak pas rrjedhjes së tij, zyrtarë të inteligjencës fantazonin publikisht për ta vrarë atë, pavarësisht nëse je një whistleblower me parime që vërtet kupton rëndësinë e asaj që po rrjedh, ose një adoleshent i dehur i zemëruar me padrejtësitë e botës. Të bësh rrëmuj me qeverinë amerikane, do të ndryshoj kursin e jetës tënde për gjithmonë. Pra,
Sigurohu që ja vlen. Në dhjetor 2023, administrata Biden rinovoi një program shumë kontrovers mbikëqyrjeje. Akti e lejon administratën të spionojë cilindo në botë pa mandat, duke përfshirë qytetarët e saj. Ai përfshin një bazë të dhënash të gjerë të komunikimeve elektronike. Supozohet të qaset vetëm kur ka një arsye legjitime për të besuar se do të ndihmojë operacionet e inteligjencës. Por një vendim gjykate amerikane në 2023 gjeti se FBI tashmë ka keq përdoruar këtë bazë të dhënash 278 herë. Kërkimet e palikshme ishin veçanërisht të përhapura midis 2016 dhe 2020. Ata kanë vjedhur në komunikimet private të donatorëve për kandidat të ndryshëm të Kongresit. Ata kanë qenë duke parë të dyshuarit e 6 janarit, rioters, dhe ata gjithashtu kanë qenë duke mbikëqyrur protestuesit e Black Lives Matter. Ndoshta, ata madje po na mbikëqyrin ne.